Qarku i Vlorës në orët e fundit ka patur Bashkinë e Delvinës në luftë me flakët. Ministri i Brendshëm Tauland Balla shkoi në teren për të inspektuar nga afër ndërryrjet e zjarfikësve dhe emergjencave civile, por sipas ministrit Balla, era që filloi gjatë pasdites, por edhe gjatë natës dhe që do të vazhdoi, do të mbajë aktive disa vatra zjarri. Për izolimin e flakëve sipas ministrit të Brendshëm, janë përfshirë të gjitha strukturat, jo vetëm të shërbimit zjarfikës të nivelit të bashkive, por edhe të bashkive të tjera që kanë ardhur në ndim nga qarku i Vlorës dhe Fieri. Mendoj që do të flasim me gjithë ekspertët, por në gjitha ato zona do të bëjmë zgjedhje në rrjetet të bashkisë që nuk është akuzuar. Na vaf mbar. Faleminderit, ju ndoja. Pas reaktivizimit të zjarrit në Delvin, edhe Greqia ka dërguar dy avion për fikjen e flakëve. Zjarri është reaktivizuar mes ditën e kaluar në vendin e quajtur Mali i Sopotit. Avionët shkuan për të asistuar në shuarjen e flakëve, të cilat vijojnë prej ditësh në disa zona të jugut të vendit.